Belgjika nuk është vendi ku deti është bërkos. Me këtë fjali të lëshuar nga Shkodra, kryeqyteti azil kërkuesve për Shqiprin, sekretari i shtetit për azilin dhe emigracionin në Belgjik, Theo Franken, dëshmoj se vendi i tij është në alarm dhe durimi ka njësur të soset. Kjo për faktin e thjesht, pasi në vit numëron mbi 500 kërkesa për azil dhe ku 90% e tyre vijnë nga veriu shqiptar. Rritja kërkesave po vënë në rrezik edhe liberalizimin e vizave, bëri të qartë sekretari Franken gjatë një konference për shtyp, pas takimi që zhvilloi në prefekturën e Shkodrës me kryetar të njësive vendore. Por konstatohet rritja e kërkesave për azil në Gjermani, kjo do të thotë që edhe vendet tjera të Bashkimit Evropian, qoftë Evropës Veriut, qoftë Evropës së Jugut, janë shqetësuar lidhur me çështjen e liberalizimit vizave në Shqipëri. Që liberalizimi vizave nuk duhet konsideruar si një mundësi për të abuzuar me kërkesat për azil. Franken u ndal edhe në kartën që shqiptarët kanë përdorur deri më tani për të kërkuar azil politik. Gjakmarrjen. Për sa i përket dokumenteve të gjakmarrjes, investigohen në mënyrë shumë thellësishme nga shërbimet tona të azilit. Kur bëhet fjalë për dokumente abuzive ose falso, shërbimet tona të azilit arrin të diktojnë një dokument që është autentik ose i falsifikuar. Përfshirë dhe përmbajtjen e tij. Dëshiroj ta përsërisë dhe herë që Belgjika nuk është vend ku është bërë politikos. Pyetjes nëse ekziston ndonjë mundësi që azili të përfitohet kur realisht ajo familje vuan nga fenomeni i gjakmarrjes, drejtori i përgjithshëm i emigracionit, Fredi Rosemont, i dha një përgjigje që ka dritë në fund të tunelit. De nouveau, c'est pas une décision générale, c'est vraiment cas par cas, individu par individu, ou famille par famille. Do më thonë, edhe në rastet e gjakmarrjes, nuk ka një vendim të përgjithshëm, por çdo rast merret individualisht, trajtohet individualisht. C'est pas absolument exclu, mais c'est en tout cas pas commun du tout. Nuk përjashtohet që të jetë strehim në këto raste, por nuk janë raste të shumta, janë fare të rrallë. Belgjika ka hartuar një legjislacion të ri ku persona që hyjnë ilegalisht në këtë shtet apo thyen vizën përveç kthimit në atë dhe marrin edhe sanksion tërvjeçar që i penalizon të shkelin zonën Schengen. Vetëm vitin që lan pas janë refuzuar 298 raste, ndërsa viti 2010 shënoi bumin më të madh të kërkesave me 2500 të tilla. Tashmë autoritetet belge për çdo veprim do t'i tërgojnë në korrale listën e personave aplikues dhe refuzimet edhe Ministrisë së Brendshme në Shqipëri.